është Eliana Kallo, vajza shqiptare që po bën zhurmë në Gjermani. Madje ajo po komentohet për ngjyrat e saj të zërit kumbues, duke pushtuar skenën edhe Voice Kids Germany. Që në paraqitjen e parë në audicionet e fsheta, Eliana goditi fort me këngën Gaily, këngë kjo e vështirë. Ishte juria ata që u abetën me performancën e saj, juri kjo e përbërë nga 5 persona, emrat e njohur të skenës muzikore botrore, të cilët pa hezituar shtypën butonin po, duke dhënë sinjal pëlqimi që ta kenë ekipin e tyre, si Lena Meyer, Landrut, Sasha Max dhe dy antarët e grupit Meine Freunde.